Viti i ri shkollor ka startuar fatkesish me tre shkolla më pak në qytetin e Korçës dhe kjo për shkak të mungesës së infrastrukturës dhe numrit të ulët të nxënësve. Përse nga ana e bashkisë nuk u mor asnjë lloj mase në lidhje të paktë me rregullimin e infrastrukturës? Shiko, janë dy pyetje brenda njërës në tuajën, apo dy çështje, dy koncepte brenda njërës. Pari, nuk ka tre shkolla më pak qyteti, numri i shkollave në qytet është i njëjtë, ka paksim të numrit shkollave në fshat, dhe sigurisht arsye nuk është mungesa e infrastrukturës shkollore, por rënja e numrit të nxënësve dhe popullsisë në fshatra. Jetojmë në kushtet kur lëvizja demografike popullsisë është e pashmangshme, dhe padyshim ky fenomen që prek edhe bashki, edhe lokalitetet tjera të Shqipërisë, ka prekur edhe Korçën, për sa i takon asaj që është detyrë funksionale bashkisë për pjesën e arsimit, që është infrastruktura shkollore, bashkia çdo vit ka investuar në mirëmbajtjen e infrastrukturës shkollore në qytet dhe fshatra. Momentalisht jemi duke rikonstruktuar tërësisht një prej gjimnazeve më të mëdhenj në Korçë, gjimnazin Themistoklik Ermeni, i cili prej disa muajsh po i nënshtrohet një rikonstruksion i plotë. Pra, ka paksim të numrit të shkollave referuar rënjes të numrit të banorëve në fshatra dhe uljes të numrit të nxënësve, por jo për shkak të mungesës së infrastrukturës shkollore, e cila në Korçë duhet të thënë është model në Shqipëri.